këtë do lëjmë në veç dirën e momi të në kaherë që e prekit dhëmë, se... Nëse mos bëtë rënë, edhe që dirën e hymjës kanë herë. Nëse mos bëtë rënë, edhe që dirën e banjës kanë herë. O, naj dira, ti këtët, naj shërë që se këmë posë. O, ta mashin, për shka prejko thonë! Ha? Që më shtë ta? Ti prish eksperimentin, që më ka ushtrojt ka poshën 20 vjetë! 20 vjetë? Pa të papi që rrëkën e të 20 vjetë si ki vetë, asë në si këm ti? O, po bjen fjolla! Ha? Ku po bjen? Qa po bjen? Hik, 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 Dy sekonda va që një institutit danes të fizikës. Kej porët mi këni që dëmë. Psa, dani ishët për e për kanë porë dhe për fizika? Ju dole e më nëse pas në ditë, më komenu që vesh për lëp jepin. Porët. Ha? Porët! Ka të alë që pa për te? Që? Prit? Thoj. Që? 7-10 cent. Iki me blinë ai hamburger edhe për autobus me shkum shkollë. Hej, ku po shka pre? Qiprit? Ka hajnë edhe qëtë 2 euro? Që meri qëtë 2 euro edhe shkën shkollë, si ta pajsh kujdestorën, thuj që Bobi mi laqë të blia do lulla jepja. Me qëtë 2 euro edhe në mësarë do ljem, blia edhe dë halahupka. Edhe dë halahupka, blia edhe blia da se thuj se Bobi ko që fasja, di që kopën të kontë ato që bëjnë shklap, shklap. Po qëfar kujdestore, mërë, unë në fakultet jënë! Unë sarë bli... A? Në fakultet jënë! Unë kështë të hamdia je, e mëna këtë parë këtë! She, hojni, hojni, këtë mi vjellë! She ti, në fakultet? Që të pëti në fakultet? Ha? Mërë, rogaq, në fakultet, a? Edhe ty si këtë mija pëtë përqenë, fa matë matë mdoj, a? Që aty në fakultet për shkën e mingutës, për? Në një edhe me shku shku! O, në fakultet jam, vinë të redë në fizikë! A, jo, në... Ski faj ti, faj ko mund që të kom ty babë! Tëpëtëpëtëpëtëpëtëpëtëpëtëpëtëpëtë! Se rësë falë stile, babë jam, qëra, hajde, hajde të të mëjsh me... O! O, më tute! Jo, do të forca dje se jo e trupit, ti bashkë me mdinë që i kini buka 100 kila. E sari ju një juve, dhe vetë fullim do këta si mua beti rana si 200 kila. Si i rohë, shumë. Da që me dit, bobës të mi ka hi një sërë. Mini, ik, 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 ik. A taj po bitri e ke shpika? A, po... Për do lëhem atë fobin me klasë, që është dhe me klastrofobin. Po, se gjithë ku më posë tut me hinë klasë. Për zahërë dhe për që ata pas në mjetë pashkër. Po, Gjiku, e di unë që o klastrofobia. Frika pi vendeve të mbëllëta. Për de, pëse që që thashën e që ashtë, qaja. Qysh? Qysh dhe qysh, qysh, që për shembl, që nisësht me shku, të pihet najsen e nisësht me shku në dëguj. Edhe të kopë rrugës tuta mëra o qela, o mshele. Më mdo këtë mshele, që kjo është, kopë tuta, pejseneve të mshele, të atë mbëllëta. Që? Ue, për ti që për fëllim e ty ju në për ti tip, tip, është ti, me mu me për... Hëtë pejsh me për këtë, që hajnë për këtë, për të. Ku ku më këshëri mëre këta si personajët filma vizatu ma zëtë zëtë? Dhe që, pedasho, këshila ime është që ti të mashkash, lutëm dhe gjë. O, lem, po, familje, lem. On, on, hec bre, hec, hiq ma shëto? Po, ma, ha, të ta hjek jem. Se anë apat e vetë, për e patë në gjithë. Ka pe hec e vetë. Që? O, Gjep, nuk o kam lënë me shku më fitnesë. Ku? Gjep. O, Gjep, po lip me shku me ushtru, Gjep. Pësa, pas ka ushtrime dhe për fitne? Pa ja desh, pëse s'ka faj, se kjo të nditëm rënë shpet të bëhë fesot. Ika, Gjep! Mu për atë e kisha fjallën, Gjep. Po? Për atë. Jam mërë, nga këne. Këndo se t'kallëzë, ha? Jam ka du me shku me ushtru, me bë, më s'kesi roba.
Qëki? Roba ka, me ka në shtren. E ti? Qere? Më shka gjoj në një të shnur. Hajt i kalë dhejnë e kësoj. Hajt, hajt! E kam gjek, e kam një parandin të keqe për këtë gjëgjek. E kam. Po? E po. U, ju, mu, këto, përse. Ka bomba në të ja. Vesh? Heqma. Heqma se t'griba, kam. Lem një vlohë tjetoj, që liti, pa. Neqe, neqe. Neqe, neqe, po të... Po, edhe neqe është shprehu qarta zi që këto qështë... Po ti, neqe, po thëmë, njeke, njeke. Gutu, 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 se të shkëllë. E ma lasë kam që atë bëjë. O, mam! O, ata marrë një kulizë, mam! A, një zamëra e të marrë, mam! O, mami, ama, ata marrë një kulizë! Mi, ka dolle se më... O, mami, ama, ata marrë një kulizë! Zemë, do ju në hajtë, shpirë! Hajtë, merë, kulizën edhe, hajtë! Jo, më së më bëgje! Ja, së më hëtë parti! Hamdi, hajtë më të rip 5 savat një kulizë e marrë! O, mami, së më kotë mira, ke si gëtë dysha pa lidi! Hajtë, zamëra e në të rëni qëtë, e imat mira, një si kilo ma e Hajt, që shumë e mirë. Ma! A ty i pi këtë, si kërim konë i bagën që e përsa? Ua, o zemre, e më në këtheve në kodaj, mi mami, daj të të kabami, me qitë, op, hajt! Hajt, e bo si balen, ku ka dal, ka dal, burë, po do me jupë në këllic, le, hajt! Se që këllin e momin dhe e më jam! Hajt, e pre mare, du të me dal, zemre, me si burë, e bo, hajt, e mere këllic. Ma! Apo hypë ti? Unë me hypë në këllica? Po, ma. Unë do me hypë në këllica, hajde shpi. Hajde momi e. Hajde zemra, mami. Hajde dojtë, mami. Hajde, Andi, jo nuk hypë mami e rekë. Ma! E të hypë? O, ma e zi. Shpi. Hajde. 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 Prit. Jo, dhe. O, Andi, sa lezet. Përpara! U ik se trojte, ik, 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 hyp! E vala s'kom qatë bëj, se t'fa, hyp, ti! Gjek, o Gjek, a ma e pak? Bëj me të pja ty, dhe ma filmin në bërë. O, që në dikosh të derë? Gjek, që unë e hapë, dhe e kam shumë të shirë të hapë derën të ne, a bën? Lëk, bëti, që të ma filmin. O, që në dikosh të derë? Në bërë, a më kohë kire? Po, Dere dire, që o papa jetë për gjeku në këku, a që sështë më si thuj sen. Mashallah më lulle, mashallah, bani në nëse mena, të mena hiq pa fjall, se të dhamat mirin djall. Kere më i ma? O që në këtër? O i tërë, që e lë? Kam që përshë? Që më përshë?
Ku? Pat. Pat, rrët e shtak vit ho. Këtë më për qërë? Gjithë bjerë këtu shpetem, frët, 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 sa zike, dang, dang, mle pa hongër bët. Gjithë, falë, unë e rrash zilës, po, sa herë nuk jo vetëm, jam vetë dyti. Kjo ja bën dënin me demek vetë i dyti. E ku t'jem vetë i dyti, do t'miro në zilës, ha? Vetë të... Kush është? Kush është mëre? Për alëgjë, në? Qika jëte, ha? Jo me shfa, qika jëm? Zmiri kënë të gjënë. Maj madhë i ko 12 vjetë. Nije, bre, nije, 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 e to e ni. A e to e nije, hec mos plasë, tani. Që? Maj madhe, tha, 12 vjetë, a dhe ti ko 200 vjetë, që nije? Aj, të ruaj, të ruaj, bom. Pe qësën e gjigimin e qojës? Po, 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 që të qojë? Që të se, une e kombi mu hapet me gjekun. Gjek, qëre, ma të kanë zumë, qëmë kanë po, fa, që gjek, mos për. Që që ku më ka marrë atë të rrasë për sheshin? E ti të më ka marrë? Ja, në ashtë në feta, bom. Gjerë, ma zë ma kesh për gjerë. Në në jo të njerë, ka përzun për shpije. Në me së kakë. Në me të rrugëve gjek e hajnë me të për mua. O po, a ti bëjt do pala goqe, ha? E po, vala nuse, një po goqe vë shpër po bone, veç edhe të lëngë djekës, ha? O, Lili, a kemi me ndaj gjatë? Tërë që të njerë, bre. Më zëmë, keqë për gjekë, që më ka gjerë, bre. Unë mundova, mi thunë. Vëllë, në beqër me të ka të drejtë, fërë për në një kje që manin, po dhe parës... Që është thirë që e? Lili, e ka për i dashnijë. Kusë më rëkje? Dashnorja. Dashnorja? Dashnorja e kujtë? Që e të thomë, bre? Dashnorja e kujtë? Hande! Hande! Gjek, gjek, gjek! Gjek! Dashnorja jam e gjek! Plaqin, mëna, nuk se mire ki. A, gjesh, gjesh, sytë nuk po plakshin ku. Sytë të di që s'plakën, apo, po them... Sytë s'plakën, apo, s'pat... Plakën kom të pu, siri, që sen i kjesh. Kash, kom. Kom t'i kom kure. Mire, a mëj me u shtripe pak, si s'po mojnë kont? A, të thash. Shtrirë zemër pak, shtrirë që ty, nëse gjekë unë e lejonë, si vjenë mërzi. Jo, ma, jo, së problem, dërësht, po thëmë, hadë, hadë, dërësht, pa pëtani mja qështo, pa pëtani mja fëtruvë. Jo, jo, vës po kotë nga pak. E, jem falë për dyshin e kemi në këtje, kë, unë. E, shtrirë ti këtu pak që aty, së unë e kom në mabet me gjekin, e ma ndih, shtrirë në adhonë. Po, ka problem, më ka problem, që tani jarë shtrujme dhe vena. Ani? A ti shtrej venat, ha? Jek bret atje, jek atje, kap shkët që të qojnë ti. Luja, base beqere, luja. Më falë, base lel. Më falë, lele, lele. Lile, o lile. Thank you.
shënë të të mëjtë. Kështë shënë të të mëjtë. Shënë në zëtë. Shënë në zëtë një. Shënë në zëtë dy. Shënë në zëtë tri. Shënë në zëtë kata. Shënë në zëtë pes. Shënë në zëtë gjasht. Shënë në zëtë shtat. Shënë në zëtë tët. Shënë në zëtë nën. Shënë në të rjëdhesh. O, në dhe! Shënë në zëtë të të një. A jo, vëtë sa këm njësë. A, pa dhe me të një mund. Unë? Homar, homar. Shënë në zëtë një në gjysh. Allah, bëtë të pësa ta. Jo, jo, halo, halo kam punë ta. Halo jam të punu. Ja, vallaj, me më go mu, nuk i prejk, heq. Të dua? Au. Pse po merë vesh ti që e mbi cipës edhe? Po, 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 se une e kom dhënë brëvimin e anatomizm, vetë borë me një herë. Më doke që ja ke njësë gabimisht. Se mas parit duhet me në kondicion në punu. Po, po, kesh në ne, kesh. Kesh po, ma fovi qofën. Shpija punan. Po, punan, punan. Edhe ftof, edhe nxen, është fort i mirë, po gjeke sa ka len me lëshu, se pa thatë, në hargjarë, më shohë. Ti, apo të bje heq me ushtru në shpija, me siguri në këtë lojnë, fëmija, a? Oje, nuk jam i martum. O? Ani, ani, ma mirë që të ha? Po, a? Po, asë këto nuk po kam vakt. Së po mdel koha. Ja, ja, s'ki faj që është me dollë koha. Edhe që ata pa ko që e kive, siguri e hargjë me femënën. A? Ja, nuk kam asë femën. O! O, s'po ka njëri vakë se këtu vetë, vetë shef, vetë trener i fitnessit, vetë tënët. O, me trener me pagesa? Me pagesa? Po, normal. Një masosh? Ja, nuk bëj masosh, unë. Nuk bë masosha, më ka këty një damar që të rëk, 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 rëk. A, mune nuk bëj masosha. Për 500 euro, një masosh? Shko bëni do shtrime që atje, qëta zhvijone? Qfarë? Po, bëni bicepse dhe tricepse dhe kom. Bë, shef. Shtyja atë pjesën e unë e shikni! Shtyja! Shtyja! Shtyja porë, se më kolla krejt, ikë se ma kera nuk ikë, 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 ikë! A e mirë? Ja, heqë falla! Po të thirë një ambulantë? Ja, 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 ja! A një, a po të në qunë shme? Po, valla! A një qunë, hajde! Heqë si jam mirë këtë për më dhamë, shtë që A, guri, a po krejtë, po... A, po, a, hajde, që? A, ja, ja, në po më shakë, i kom bro. A, po të në hopa pra më që? A, më shakë? Po mërë, mërë. A, gizim që ne, që ashtë hajtë ollim që ne. A, da, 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 po... Ku ham ditë shka i kipo, kështu e prishe kolicën t'ashtë duna me pagu? Sen, si këm bo, rrota t'ju kanë koqit të nanë, o ma më pak. Po, a, rrota t'ju kanë koqit, a ti ki koqit me dilë këtë peshë t'ju hypë në kolicë, nuk o kjo kolicë për ty, po unë e budalë që të ngoj.
Pa mdi. Mam. Qaj të bati? E gjitha zgjidhin. E gjitha zgjidhin? Ile nuk i rrutën me me tonë. Se qenë, mora, aje normal, aje normal edhe vojën edhe kolicën tash me pagu. Edhe? Qysh, mora, edhe pektu. Qavo, mam. Pektu. Mam, mam. Pektu se ta kaldojnë. Mam. Pektu me njëherë. Ham di më së mba, hormi, dis, durit, ham di. Jo, mam, zdi! Ham ti me bo me të nëzona di qatë bëj, ham ti! Si një janë i mirë, po lujm pak se qëtu e kemi na zbavikje familjare. Ham ti! Zvi! Po, ka zvi! O, mam, ju ma tovo me të kuqe! Me të kuqe? Që, na, na, me ma të madhe në mohë. Zoti, atë vrava? Ja, ja, ja. Mirë, mirë, mirë. Më falë, zotni, se jëmë shumë në panikë, më ka hubë djali, nuk po më i kërka me gjithë, mos e ki pobre një djali, është djali, diqysh, është shumë i madhë. Një fmi vëgëllë si i madhë, a? Po, qaj, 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 mos e ki pobre. Po, qaj tje poshtë të hongër si gjë. Për një me, a? Falimderit, a, shumë, shumë falimderit, faliminderit, opa. Bukurush, a, veti, a? Po, pse? Rruje për të në ujko. Rruju, po të hanë drejt që ty, se gruja e gjekësetrës jam. Po? Që më dorë? Më njerë, ec, pisi keq, pis. Më falë, zëtni, falë, që për drejt që më falë, por zotin, po të e lyfë djani. Në do gjurë? Pam gjë! Qa e të bomër e këto, qka e të bomër? A mam, ke shumë të ikpete, e dhe të ashtau të mesh. Po, a që të gjete me hongër mesh, a? Të pasën shpi. Falë më nesh? Falë, a falë ish, a? Më falë, zëtni, se i vogël është që shtu unë të ohëm, fmi më ohëm. Po që hor jetu mbo, hor jetu mbo në krejt këtë ven, hor këtë njështë për këshyre. Pse më le vore më shirë? Qupi këtu i të menere, qu! Qo, le atë mishin, le atë mishin, mos ka pa me matë. Hajde, dele për... Kam ti, kam ti! Ko pa do menajt me ti këtu të dit? Këti o gjek, nuk bot nomi. Ti du në kenajt, dy avë dit gjek. Po, kom nejt, e vërtit që kom nejt, po ne kom nejt, jo me femna, po më kështi me nejt nahar me lëp. O bo, pëndash të të rënke qika të na dëdë, flen me muaj hamdin. Ja, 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 nuk ban, jo se tutët natër. Po, gojë më s'ki, po në ushtës shan natër, ma pat jek hamdia tutën si me dërë. Ja, ja, zba se qohët natër, qohët natër, gjekë. Koko. Po. Koko, që tash po që e ka natën, më hinë në sëbë atë. Që është një akon e rabinë, a, becjel? Ha, që u që, që u që. Ani pra, une, mas që u që, përshkëj, une pra përshtina në sëbë, që atje. Fle, shtiju, fle. Ha, rabi, së përshkëj më shtri në sëbë, heq. Gjek, se t'jani. Që a mu i dole, se patrora i kërë roba me dole, me mu ke pe qenë. A, pa mundësi një herë njëtë mardhën e në shpiteme, mos me ta gjithë këtyrën tonë dhe këto? U kujdi, së i nonë se së është vetë i dyti. A, po, a, hajtë ti në kuzhina atje loj, gryf, shi, maro me hongër. Punën tonë dhe krye. Ne, krejt me tonë, që. Ishë po për, ishë po për, ollu. O, fyrë, fyrë. Qa mërë vesh mërë kjo puna, a jem veti ti? Aso ka del bëllë që jetu arti tash edhe qikat për ngrej me veti, a? Gjek, këqyri mërë, këqyri! Ja, nuk është të si ka jem! Jo me qëfar, kjo është... Gjek, kanë të dhej për gjek.
Kima është amë të pëset, po të Gjeko. Me dhe me kush përdi. Po ju, valohin. Gjek, kush është kjo qik? O, babu. Ndaj bugon ke ju t'ja. O, pëse? Të sheshen ke fjollin si dhe pa boglin. Mësë përziti. Gjek, po mdo këtë veta diçka. Lili, jom und. Lili, qyqy. Und. Gjek? Gjeko, nuk ka e thirë që kjo qik? Qo kje moj qa pëm vetë që pësët? A, që është pëtok nëndër? E amni një lera? E njëve që është ta Lili? Mëna, pak, mëna! Prejtë. Ose telefonoj mikut. Bëtë fjallë për finale. Ju, Gjek, nuk e ti. Kushoj i liri këtu? Që është afut kjo i liri? I liri jo, po beqer. Urdo. A din qka? Më shëleni, se një kam apërzini kryt. Që? Hamdi shpirti mamit. Kush është kjo qika këtu? Jo më pas thirma e do është vra e beqirë. Njëma. O beqirë, a kjo bo femën, a? Po, po. E ku borë ja. A, bab, rriti, rriti! Beqin, mare du t'me t'artë. Mare du t'me t'artë buri plak me femën. Plak, po, po kom t'guri. E qëno, kër e plak, e ki pare. Adin, e gjenë do qika që s'kan krye shkollë. I për bandin, që bandin? Po, zgat ma zot jetën e shtoma bereqeti. Nije veqek, o sot, nije veqa fol plakin zim. Gjek, a ti i prune qëto? Që i të thonë më e rabi, qa më kine tek mu, vis mu të më thonë gjithë shka. Qune, pësë qysha më kine tek mu? Qysh ty shë të zati, kush bjerë të nga poste e këtu? Po dhe po ti, aj, edhe aj bjen, se o djallë jëtë t'ka ga ty. Po një menda? O hapita. Gjek, Gjek. E shumë. Qërë Gjek, unë e di që kjo shpia jëtë. Ej, as ne e zazë du me një që tash, se si zëtë shpia që jem të mëndveti shka. Gjek, që thashe, unë i di se kjo është shpia jote. Dhe këtë kjo është, a ka mundësi, Gjek, Rob. I bëllë, Rob, i të qonë. Rob. Kime shqipë, Rob. A ka mundësi që me najtë një 2-3 ditë këtu të ju, unë edhe kjo. Pastirma. Pastirma. Falbit që. Njo, bre, njo emna të mjera. Pastir, kres, bajtis, parashtis, jers. Fshatorë, bre. Bash fshatorë. Ani kush për full fshatari, se ti fort ma të mire ki. Gjevat. Jo, jo, thash, gjevat, thash. Hade? Gjek, darko për gjek. Nona e këti gjekot, nona njek, ka përzon për shpije. Ka qitë në rrubë në rrubë. Për një me beqera? Sa, to po mirë ta paska bo, mirë që s'ka donë gjysë. Ma për robë, ki pak më shirë, le të vjegjuna. Këqyre, bre robë, këqyre, më unë i të koftë. Kuptom. Unë për të kuptaj, beqera. Unë më rëzët u prish dy njaja, ku. Dek në gjumish! Oh!
A monit kof dre rob, ki ndjenja pak? Apo, tu pos ndjenja na kilodh, që shtu na kar. Jash! Rob, bre, Jack, Jack! Foli, bre, Jack, bre. Bume, ne? Ha! Robi, më falë që pot pas atëm vesh, a kish pos be mundësi? Nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi, beqera. Qek, bre kape, bre mundësisht. A di shka, që e bre dhomë në hëtë në hotel të ti aty ose jep ja do pare veç hek në pishtuj. Që e të fënë, që e pare për ti jepë, në hotel. Kapë në të merë këtë të të dole shkujë që aty le të në të argjenda. Po, bre të argjenda, së në zënë babë, beqirë mëtë. A kire të në mërë bajtë e së më bërë? Ani, ja! Ani, le të kënë gjeve onë, dim! Ja! Le, ta dhe shumë zdalë për këtuet. Gjë më, gjë më, se me dalë ti? Ja, ti s'ki nevoj me dalë, është, është, kemë. Ja, ja, të rre, beshjire, delë, hatë beshjire. Beshjire, hatë beshjire. O, jo, jo, zamër, ti me dalë për këtuet, a jem veti, jo, shpirti jem. Rre, rre, sa të dush, bile flenë me Gjekin, knaqeni. A? Ani dhe letë flenë? Pse qka? Qka? Pse hapëm tuta? O, ti shumë mirë, ti flenë me ka, unë e flenë me beqirin, a beqir? Valoj, mendje se më ka shku po, nëse Gjeko s'ku ndërshtanë, unë e s'ma përshqefe. Një me hapa. Kjerë të? A përshqisëm njerë të shohin, se halo herët me fulkësh me këmë për flenë, ha bo? O, po, i dhe shumë e mirë, banatë dhe kërëllonë. Ha, ha, ha. Bab, ko kam një kjeve fejt me mu, e pajtej sa e beqirë. Sa beqirë? Lel, unë zdanë për tuaj. Unë flaj me këndush. Dhe dëris të mërë nga kam për cilë. Kush mërë, kush ju ka për cilë? Dytë jam të Migjistan. Po, Jack. Hamdi! Jack, ti ki fajet. Ti ki fajet krejt. Pse vera vi, bro, ne fajet, bre? Pse vera vi me dhe me kush përdi? Pa ju, vëllojnë, unë e jë. Që nështë ta kjo nuk sjeri, së në jë? Pa, jë ti e shumë e mire, pa fajshme, jë. Veç për që në kjo arnë, këtë shpi bagle asë jonë kana hekën. Hajde për hajë. A pas ki blindë një lopa? Bab, ki blindë lopa? A unë që ty vjetë lësë ma blindë qenë? A për vidi ke bilu, që kjo së ferë. O, kjeri pëse vërku e vetë një qëtë gruna me najtë nga këtu ajo? Që, si që kjo gruja vetët në këtë shpi. Pësa, së t'ka burra në këtë shpi, a? Ha! O, ko! Jo, s'ka! E, jala, s'paska. S'paska se, dhe burrat kanë shkun në punë, në Prishtinë, edhe unë e më sadonë së minister. Gjek, ti... Plakin zima e rahatove në në njerë që tash edhe një apë dënë këshem e rahatua? Që fa në në njerë këmëre? Gjithë të të lumë është Facebook. Ua, që, po sot të në dynjaja është gjithë ditën në Facebook. Po, janë të në dynjaja, po kjo... E ku në zonë të u shkru me një Macedon. Në në njerë, me Macedon! Ti Macedon! E si Macedon? Shete. Hajde ma qëtonë. Mirë dita! Ku me lorë? Ku bjere qëtu? Qëtonë më lorë, qëtonë? Qëtonë që qëtu? Qëtonë? Ku argjenë? O, bab! O, qëtë është e ljuba që e këmlija? E, gjerë është, no. Me bo me torë që aty. Këtë vesh në dorën tjetë. Qa më bëjmë në mund veshë të tëmë, unë i kam botë mitë, në që kam botë të fajtë i se. Qka u bërë, qka e gjithë kështu? Zëbej ka ra që ajo teka e ajo shimiko. Qka? Teka e rana. Ku, për mu qysh bre besnik. Qysh. Që, kada, ani një e këta, ani, qysh bre besnik. Jo, po thëmë, kjo, që pa thëtë, Ani, që është bre besnik? Po da, unë. Një, kësoj pëtëm. Ani... Pa për kështu? Jack, hajtë. Po është zotin... Hej. Pa është të pëtëm. Pa është të... Pa kona i parë spek i imi anaj, parë së zheja. Kushë ki?
Po me pas spjegim as syxhe njeri bol mirë kalzoj e kanë zonë tega për funi. Hej, kush o ke për thëmë? Dole për që ka dole... Kush o ke për thëmë, kalzoj? Bo, bo, trajneri soj është. A po, a, nuk mujtë të pa fëlla? A jo, jo, veç boba vete, veç të ashtë i kalzoj. Pa dhe pas sinceriteti pe i kam, gjekru. Kush o ke? A, o besnik, ullu, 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 ullu. Ullu, ullu, besnik. E që të shtu, besnik? Që të bune? Besnik, që e unë kulloshat goti janë, ha? A, jo se në djetë, jo më se një pas vjetë. A moj, me u registru edhe në qatë vitë në Azbra? Besnik, po më do këtë duhet më këthrim puna, po? Po, qëtash? A? Po, mund është që i kem du farë lirime, do asë për femna, po... Për një femën qëtu si ti kem edhe të tjera, kështu që janë edhe në falje qëtu se... I ka më fukati? Beqer, atë sa fën mërët, po? Ta be, Beqer, ti e ka bjen mërët, po? Ka e dhe me që djetë të natën, më ka kru kryt! Unë e takëm kru kry. A të notën pleshe, e të këqësha. O që shmë dëkshë se a i gjori të filmi Titanic. O, fajtis, në Titanic, dy të qaneq. Lili, i kanë. E onë? Fajtë në të misë. E që me bona ti? Qa në boku ke pak kështu pikonve i dopt, hajte, mund është me ushtru ka, mund është gishta, qërpek, sy, vetla, qa dush mund është atështë dojnë, këti kje. Ani, ani, thejke, kom të fërt, a i kam, ka kom e mi kom. Pune madhe. Edhe ashtu, më lëdhë kënatën ty në qupin gjumët. Po, dhe po, kej bjen kesh me një obona me dy meta pas një.